Kancelari i Gjerman Olaf Scholz dhe presidenti rus Vladimir Putin zhvilluan një bisedë telefonike për një orë të premten pas dite, tha një burimi i qeverisë gjermane. Scholz dhe Putin folën për herë të fundit drejt për drejt në dhjetor të vitit 2022, tha qeveria në Berlin. Zëdhënësi i qeverisë gjermane Stefan Heberstein tha se Scholz i dënoi luftën agresore të Rusisë kundër Ukrainës gjatë bisedës së tyre telefonike dhe i kërkoi Putinit t'i jap fund asaj, duke tërhequr trupat ruse që pushtuan vendin fqin në shkurt të vitit 2022. Kancelari gjerman gjithashtu i kërkoi Rusisë të tregojë gatishmëri për të negociuar me Ukrainën me qëllim të një paqeje të drejtë dhe të qëndrueshme, tha zëdhënësi. Lideri gjerman dënoi sulmet ajrore ruse ndaj infrastrukturës civile në Ukrainë dhe paralajmëroi se dërgimi i trupave korano veriore në Rusi për të luftuar kundër Ukrainës shënon për shkallëzim serioz të konfliktit. Më herët Scholz zhvilloi një bisedë telefonike edhe me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky. Pas Shteteve të Bashkuara, Gjermania është mbështetësi më i madhe i qeverisë në Kiev. Megjithatë, kancelari gjerman thekson rregullisht se duhet të parandalohet përshkallëzimi i mëtejshëm i konfliktit dhe përfshirja e perëndimit në luftë.